sa shumë gjëra më mungojnë nga Shqipëria. E para dhe kryesorja është familja. Kur mora okejnë që do jemi pjesë të teatrit, ishte si ai personi që ka flatrën, duhet vetë që u fluturon. Sigurisht e diskriminimi dhe xhelozia ka se ky arti jonë është i vështirë shumë. Kur merr një rol të parë dhe je një person që sa ke hyrë në teatr, janë vit tjerë që janë vite edhe sigurisht ajo krijohet ajo xhelozia do domosdoshmërisht krijohet ajo xhelozia. Do të them pse ky sa ka ardhur është aq i vogël të marrë përpara meje dhe është i huaj nuk është i vendali. Sigurisht janë edhe këto. Në viti i keq i mbrapsht i gjithë shqiptarëve siç e mbaj mend, i trazirëve i 97-s. Ku me piramidat njerëzit humbën lekët, si një kaos total, njerëzit morën armët, nuk ishte ushtri, nuk ishte qeveri. Në atë kohë edhe teatri u mbyll për një moment të shkurtër, kështu që nuk kisha domethënë zgjidhje tjetër, përveç se të shikoja domethënë veten time diku tjetër, të vazhdoja karrierën time. Si çdo i ri, ka ëndra të mëdha, dhe kështu që vendosa të largohesha. Greqia është një pjesë edhe pak a shumë e fatit tim, do më thënë, në karjerë, sepse isha në Zvicër në atë moment, në 97, u ktheva në Shqipëri, për të marrë vizë, për të shkuar prapë në Zvicër, se aty punoja në një teatr të Gjenevës, dhe në atë moment kur u ktheva në Shqipëri, për në vitin 97 prapë, si gjithmonë, kur flasim, ishte kaos total, gjithë ambasadrat ishin mbyllur, e vetëmja që punonte ishte Grekja dhe Italiania. Kështu që unë gjeta pata mundësin dhe fatin e një profesori tim shqiptar, Dako Shtuni, që ka qenë më përpara se unë, me familjen në Athinë, edhe më bën një thirrje për një bashkëpunim me një kompani moderne teatri vogël, si fillim të më dhe unë sigurisht në e pranova se s'kishtë zgjidhje tjetër. Dhe ajo për 3 muaj u bë 22 vjetë. Si që jemë akoma dhe tani, në thimë. Vitet e mija, nostalgjike, shumë të bugra, me problemet e tyre sigurisht, me shumë probleme, si gjithë shqiptarët e tjerë, në ato vite tranzicione. Të bugra, sepse gjithmonë kur banë ato me vete, gjithmonë memorin e rinis, gjithmonë knaqesh me pak, kështu që edhe ne me pak, po kishim shumë nga ana shpirtërore, kishim shumë miq, ishim njerëzit ishin më drejtë për drejtë dhe më real me njëri tjetrin. Njëri kishte për të gjithë, domethënë gjithë për një për të gjithë, siç thonë edhe tre musulmanët. Shumë vite të bukura, si thash edhe të vështira, por që i kujtoj me mall. Shiko, si që është ëndra e çdo artisti, ose të pak të flasë për fushën time të balerinëve, studiojnë për edhe ëndra është gjithmonë që të bëhen pjesë një teatri të madhë kombëtar, ku të kërcejnë aty repertorin, të kërcejnë pjesë të klasike të njohura, që të gjithë dëshirojnë, e sigurisht ato moderne. Sigurisht besoj se një ëndër është realizuar, sepse është një teatr goxha me nivel të lartë, i vetmit në gjithë Greqinë, edhe në Athinë, do është një teatr të njohur tani. Ka bërë hape shumë cilësor këto vitet e fundit sidomos. Kështu që jam shumë i kënaqur se përveç se unë jam bërë pjesë e teatrit, kam bërë shumë mirë në karrierën time personale, se jam bërë balerin i parë, kam arritur maje, si mund të thuhet, domethënë me një eksaj zanatit tonë. Nuk që jam mirë pritur sepse me faj talentin dhe përkushtimit, kam ecur aq shumë sa jam bërë pjesë tani e familjes teatrit. Ndihem tamam si në familjen time. Me shumë gëzim se unë ne bëmë audicion, si çdo balerin bën, jep një audicion dhe pastaj nëse e fiton bëhet pjesë e teatrit, nëse nuk e fiton kërkon diku tjetër. Kështu është ajo, në zanati jonë është i vështirë. Nuk është aq i thjeshtë. Sigurisht domethënë e kujtoj dhe kujtoj shumë se kur mora okein që do jem pjesë e teatrit, si ai personi që ka flatrën edhe duhet vetë sikur fluturon. Sigurisht është një pjesë shumë e rëndësishme e jetës, sidomos për personat që kanë karrierën pjesë të rëndësishme të jetës. Shiko, për sa i përket artit, jo dhe ai shumë. Sigurisht diskriminimi dhe xhelozia ka se ky arti jonë është i vështirë shumë. Edhe ka shumë antagonizëm me njëri tjetrin.
por në teatr jo, në art në përgjithësi jo, po në gjërat vogla me njerëz, domethënë jashtë artit sigurisht që po. E kam ndier domethënë, sidomos në fillimet e para. Po tani kanë ndryshuar gjërat, nuk janë si përpara. Po kujtoj shumë, janë disa sidomos në për taksi, kur hyrë në taksi, fjalla parë është kuj nga je. Nga je. Unë e them, sigurisht nuk e më qërë asë jesë, jam krenari të qënë shqiptare dhe e them dhe e gërthas fort. Edhe e thoi e shqiptare dhe përgjigja ishte si ka mundësi nuk duhur si shqiptare. Edhe kjo ishte një diskriminimi pa pare. Dhe unë meshe, unë zefja e shumë sa nuk dhja që atoja për momentin dhe i thoi e, po me si jemi në shqiptare? Qëfar kemi, ne kemi brirë? Si ka mundësi që nuk ju dukem shqiptare për shumë? Edhe këto pas të ke parasysh pyetje përgjigje, fillon edhe ka një tip... diskriminimi, do. E më ka një pritu, se duke parë se e shikohë, neve në rallë parë nuk jemi Shqipëria për shumë, nuk jemi një kombi, jemi personalitete, unë për shumë jam Danilo, e më rrimë është Danilo. Që unë prezentojë rallë parë e vetën time, pastaj sigurisht dhe flamurin dhe kombi. Duke qenë njëri mirë edhe njëri përkushtuar për punën, edhe duke respektuar dhe gjithë njerëzit për rreth, i lash vënd vetës që të më respektojnë dhe të tjerët. Sigurisht dhe më dhëmë, përsa i përket artit, flasim gjithmonë. Kështu që në art nuk është se kam pasur probleme, edhe nuk kam. Gjelozira po jo diskriminime edhe, dhe më dhëmë, keqëbërës, si më dhe themë. Po, disa, kur merë një rol të parë, je protagonist. Kur merë një rol të parë edhe je një person që sa ke hyrë në teatr, janë vitë tjerët që janë vite, edhe sigurisht ajo kryohet, ajo gjelozia do mos dëshmërisht kryohet ajo gjelozia. Më thëmë, pse kësa ka ardhur, është aki vogël, të marri për para meje dhe është dhe i huaj, nuk është i fëndali, sigurisht janë dhe këto. Po dhe më shumë pjesë e zanatis, sa pjesë e gjelozis. Lash vënd vetës. Isha njëri që respektoja punën, djerësën time, edhe të tjerët, sigurisht. Shku që ishte me obvious, si më të dhemi shqip, obvious. Ishte e qartë, do më thënë, e gjeta. Ishte e qartë që unë, do më thënë, isha njëri profesionist, edhe si të tilë më trajtoni dhe ato. Moment magjik, mund të thëje, shkurt, për gjatë. Një moment që i pa arruar, për arsye se ishte një përgjithësi shumë e madhe. Përveç se e mbaj mendë si tani, mbas i kërcyem një skenë të improvizuar, kërceva një pjesë kryesore dhe mora pishtarin e zjarit dhe ndeza kajo pjesë kryesore, që është në një vënd të lashtë në Athinë, edhe vrapova deri kajo aty ku mbajt flaka kryesore e madhe, ku vura dhe flakën të ku, edhe kjo të regoj dhe mëndë dhe në mënyrë simbolike njësjen, piknisjen e kësaj e lojrave olimpike. Ishte një përgjësie e madhe, magjike, si që thash dhe shparë, sepse ishin miliona dhe miliarda njërës që shikonin live, në gjithë botën, sigurisht edhe kështu që krenar, shumë krenar. Kam pasur disa dhe shumë të mira bile, si që mund përmënd disa, ajo e Het National që është në Amsterdam, është një nivellit një lashmasë, një nga më të mira, teatre më të mira në botë. Ne kemi pas fatur në Greqitje të punojmë edhe me shumë artistë mëdhenjë. Shumë artistë mëdhenjë, që vinin dhe punojnë menen në teatrin Athinës. Edhe njëri nga to, ishte dhe kjoj drejtori i teatrit aktual të Hollandës, të Amsterdamit. Edhe më pëfroj, i përqeva shumë si balerinë dhe më pëfroj një kontratë, në punës solisti parë. Sigurisht unë kështë disa pikpytjet e mija për arsye sepse isha shumë vite në Athinë, kështë kryuar jetën time, familjen, plus që më pëlqente dhe jetë afër Shqipërisë, afër familjes time. Edhe i vura poshtë të gjitha dhe besova që më mirë jemi, jam dhe më të vazhdoj karjerën dhe jetën time në Greqisë sa diku tjetër. Edhe një tjetër ishte English National që është në Londër, edhe kjo një teatër shumë i madhë, shumë prestigjosë. Një tjetër në Kanada, edhe punë të tjera të më thëmë që unë i kam bërë, po me kotë shkurda, jo për gjithmonë. Sepse kjo është jetë e artistë, me një qanë në dorë dhe ustojmë gjithmonë. Kur rritësh në anën profesionale, gjithmonë do më shumë, si qdo personë, e mirë nuk ka fundë. Sigurisht që ofertat e tjera ishën shumë të nduese. Ishën të njoshese, po.
Edhe kështu që ajo, domethënë, e thënë ajo ose ishte diçka, një policësi shumë e madhe, siç do thoja edhe po, gjithë. Kështu që sigurisht i mendoj disa herë, edhe akoma edhe tani sot e kësaj dite, se vitet kalojnë, unë karrierën e kam bërë sigurisht edhe vazhdoj ta bëj. Po megjithatë jam i kënaqur. Jam i kënaqur me kaq se kam. Ah, sa shumë gjëra më mungojnë nga Shqipëria. Nga ta filloj. E para dhe kryesorja është familja. Nëna dhe babi. Sigurisht, i dua shumë dhe më mungojnë jashtë mase. E dyta, miqt, vendi, energjia, ushqimi. Ajo tava e kosit që më bën mami gjithmonë kur shkojnë në Tiranë, në Shqipëri, me zorë pres. Nuk e di, ka një energji aq pozitive sa nuk mund ta përshkruaj dot me llafe. Ai vend. Mbasë është dhe vendi im me që kam lindur atje dhe nuk e di, edhe nga më mungon shumë, edhe gjithçka më duket perfekte. Nuk e di se çfarë mund tjetër mund të veçoj, por më pëlqen gjithçka rreth Tiranës. Të paktën dy herë po. Po vinë me që vjen të familja, në thinë, sepse çdo premierë që unë bëjë ato vinë edhe më shikojnë. Sigurisht më ndjekin nga afër dhe më të gjithë të karjerën time. Edhe me këtë rasti shikoj edhe unë. Kështu që kur vinë ato, nuk shkoj unë. Kur bëhet kohë gjatë, shkoj unë. Tani me që koha është e shkurtër, kur shkoj vizitoj, sepse nga puna nuk i kemi ato mundësi që të rrim një kohë gjatë. Kështu që ato mundohem të bëj, domethënë ti bëj të gjitha, ti fus në një program që ti arrit të gjitha. Duke takuar kushurin, familjen, miqt, duke dalë për një kafe, të bëjmë një ditë tre diskutime, shkojmë në teatr, në opera, ku është dhe familja ime. Ku ka marrë gjithë hapat e para të karrierës, shkolla e baletit, akademia e shkollës baletit, ku kanë qenë hapat e fillimit të karrierës time, që sigurisht nuk harrohen sepse është baza e një artisti. Kështu që nga që janë koha shumë e shkurtër, mundojmë t'i bëjë të gjitha bashkë. Dhe shumicën e herëve i arrij qëllimet, jo gjithmonë. Artistët në Shqipëri kanë pasur, kanë dhe vazhdojnë të kenë një mbështetje të fortë, një bazë të fortë, domethënë për të nisur një karrierë të madhe, do të dobishme, domethënë si profesionist, sepse kanë shkollën e baletit ne, si artist, si balerin, edhe kurse muzikantët ose gjithë fushat e tjera të ardhen kanë Akademinë e Arteve, ku është një bazë goxha e mirë për të vazhduar, domethënë më tej karrierën. Për të thënë të vërtetën, artistët shqiptar, talenti është gjëja e fundit që i mungon. Talentin e kanë. E vetëm gjë që i mungon është ajo që thatë, është pak përkushtimi i shtetit, domethënë i qeverisë për t'i dhënë një mundësi më tepër që të shkojnë domethënë në nivele shumë të larta, që të kenë domethënë edhe të krahasohen me bashkëmoshatarët kudo në botë. Për sa i përket artit, të paktën, se këtë fushë e di mirë. Sigurisht, e kam menduar dhe vazhdoj ta mendoj gjithmonë. Se si që thash dhe më përpara, që një vend që ka një energji pozitive aq të madhe dhe plus që më mungon shumë, mungon gjithçka për rreth Shqipërisë. Edhe nuk i diet, nuk mund ta them me siguri, por duke u rritur, duke menduar, duke parë dhe familjen etj, sepse nuk jam vetëm. Sigurisht vetëm me pyetje me edhe familjen, pjesëtarët e tjerë. Po sigurisht e kam dhe e mendoj shpesh. Nuk e kam menduar këtë për shembull për një vend në teatr, po sigurisht do doja shumë që të kontriboja për artistë të ri, domethënë të jepja gjithë karrierën, domethënë gjithë atë eksperiencën time të madhe që kam në fushën time, do ta ndaja me shumë dëshirë ke artistët e rinj. Jemi të bashkuar goxha, sidomos në teatrin e operës, në Athinë jemi 9 shqiptarë. Kështu që imagjino, domethënë, trupa është 62-63 veta, 9 janë shqiptarë. Kështu që kjo është një anë shumë e mirë pozitive, ne komunikojmë, edhe jemi gjithkohës bashkë, edhe sigurisht ndajmë edhe bashkojmë vlerat e të qenit shqiptarë me njëri tjetrin, ëh. Edhe sigurisht e mbajmë edhe me shumë dëshirë. Shumicat janë grek sigurisht, por ka japonez, ka italian, ka spanjoll, ka rumun, ka rus, ka, domethënë, shumë nacionaliteti të tjera, domethënë. Projektet mia. Shiko, si çdo artist, të paktën për sa i përket baletit, kur vjen një mosh pak më e madhe, e mendon për të ardhmen. E ardhmja nuk është se nuk mund të kërcejmë gjithë jetën. Sigurisht un jam me fat, që jam akoma mirë, edhe jam akoma, domethënë, me gjithë pjesët e trupit dhe me përdëmtime të pakta.
jam në formë të mirë akoma dhe vazhdoj karrierën time në nivele të larta, po sigurisht mendoj edhe të ardhmen. E ardhmja është diçka që unë kam menduar dhe e kam futur në punë, siç është dhënia e mësimit, duke dhënë artin e baletit, flasim, duke dhënë klasë, por edhe anën koreografike, pjesa e krijimtarisë që më të rregjë goxha, sidomos kam pasur disa eksperienca këto vitet e fundit. Artistëve i them atë që i them dhe vetes. Duhet përkushtim gjithmonë që të arrish majat dhe të arrish në nivele të larta. Nuk mjafton vetëm talenti. Duhet patjetër të kesh përkushtimin e duhur, shumë djersë, shumë dashuri për punën, të respektosh profesorët, të respektosh aty ku merr bazën, edhe pse jo të mundohesh ta çosh në nivele akoma më lart, domethënë në artin, sepse si çdo gjë tjetër, edhe baleti nuk është shkencë eksakte, evoluon dhe shkon me vitet, domethënë shkon në nivele të tjera, ha? Sigurisht do të jetë gjithmonë në kërkime të rreshta, ta çojmë në një nivel më lart.